natën e 27 prillit ti je përqaf me gjallin e Mjallkovit. Kjo është dëshmia më e mirë. Mjallkovi është personifikimi i kryesori i rrugës provuse. Kjo është absurdi më i madh që mund të ndëgjosh nga një burë, absolutisht, gënjeshtër absolute, dhe patrupsisht mund të thot një lajmë të rem në televizion kombëtar të Shqipërisë. O, ta thot shtu iq pa fare, pa patësit. Janë incizimet, janë fotografit. Po janë incizimet. Janë fotografit. Po i ka po akitë opinioni. Si së të vje pak turp? Mu e turp. Ti du të me tarë turp që për 10 vjetë i keni gënjë shqiptartë, keni bot diskriminim të shqiptarëve, i keni bot bot, ju keni bot burgje prjesme, ju keni bot burgje prjesme, e vanë botën. E shofish? Jo, votën e vanë. Votën e vanë, zhe dhe lokalë. Kjo është sinqerisht paturpsi. Nuk është... Ti duhet vini turp. Alianca është faktori më minor në gjithë këtë proces. Absolutisht jo. Edhe pra ta shqimi duke diskutu për referendum. Alianca u luftu me gjitha format. Deklarata të rejme, koti. Alianca u luftu me gjitha format për shak për krajës madhe që e pak me qëtëtarë. Ti këthejemi debati se këto, si që e mi duat të harës në këtë nivel, më vjet turp që jam pjesë një paneli tjilë. Ka qenë qeveria dhe më rogu një dhe djetë? Për të këtë pak, klutëm. Kjo që pëndo të mashtë përgjetëse, me forcimin e identitetit kombëtar. Po konflikt të lutëm shumë, ka nevoj me demokratë. Me sofistikime një përgjetësisë. Nuk e një ka dishmëria për të qurë dorë nga projekti evropian. Edhe për të stuar dhe për forcuar. Politikën të madhe që ka shqiptarët e mazdonisë. Dhe është një trend dhe komtarë që prekje dhe në shqiptarët. Po bëjmë dialogje paralele. Unë për opinionit, ti. Si e shëvet vetën pasyre? Unë e, shumë mirë. Ti du të me të turpë se gënjen për opinionit gjithë komtarë. Absolutisht, nuk e marrë vërë. Nuk e gjithim do të qështje të gënjeshtë dhe sa përgjeshtë si qështje vëmëro, BDI 10 vite kanë qenë në qeverinë Macedoninë. Një pas ka lidhe me sërë personale këtë një. Brenda këtyre 10 viteve, ka ndonë zeza më të mdoja për shqiptarët e Macedoninë. Mëntime burgjet përjetëshme, diskriminim ekonomik, mëntime politike, vrasje e tjere tjere. Këto janë dëshmi që i kanë përjetu gjithë shqiptarët e Macedoninë.